Mendoj që ky takim është në vazhdim e një rreshtimi që ka bërë shteti shqiptar në vigjilje të një lufte e cila tashmë ka dhënë sinjalet e para dhe ka shpërthyer. Amerikanët apo NATO nuk e shikojnë luftën në Ukrainë si një luftë të izoluar, por praktikisht disa shtetet të aliancës euroatlantike shikojnë të kërcënuara nga kjo luftë. Le të themi jo më larg se dje Finlanda mbylli kufit për turistët rusë, rraft gjata të makinave të cilat vinin nga Rusia u ndaluan që të hynë në Finlandë. Dihet tashmë incidenti dhe skandali që ndodhi me tubat e gazit në detin Baltik. Shikohet tashmë një rrezik në vigjilje ndoshta të një shpërthimi dhe të një atentati të rjetit që lidh gjithë komunikimin e planetit botror për sa i përket internetit, sepse kablot të cilat lidhin Europën me gjithë kontinentin ndodhen popranë këtyre linjave të gazit të Gazpromit në detin Baltik. Dhe sigurisht që janë duke u parë diku te 3 apo 4 versionet e një lufte të gjerë globale. Mendoj që situata është më e rrezikshme se gjatë 40 viteve të luftës ftohtë. Tashmë nuk kemi një luftë ftohtë, por një luftë të ndezur. Dhe fatmirësisht Shqipëria nuk është as në krahun e lindjes, nuk është as në mes kundër dy aleancave të mëdha, por është rreshtuar përfundimisht me aleancën perëndimore, me aleancën euroatlantike e cila kryesohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po pse është kaq e rëndësishëm pozicionimi i Shqipërisë në këtë për ta përmbyllur? Pse është kaq e rëndësishëm pozicionimi i Shqipërisë në një ngjarje kaq të madhe globale? Po sepse Shqipëria është kufiri i Amerikës me Rusinë. Çfarë do të thotë kufiri i Amerikës? Amerika është enda një oqean me kontinentin tonë. Dhe sigurisht që bazat e saj dhe interesat geostrategjike të Amerikës në Europën Jugëllindore janë bazuar në Shqipëri. Shqipëria është i vetmi vend i cili Amerika është përpjekur ta mbajë jashtë influencës ruse dhe ne jemi populli më pro-amerikan. Gjithë vendet fqinje që është Greqia, Maqedonia, Bulgaria, Serbia, edhe për shkak të fesë, për shkak të lidhjes së kishës ortodokse, po edhe për shkak të lidhjeve diplomatike klasike, tradicionale me Rusinë, nuk janë aq pro-amerikane sa janë shqiptarët. Shqiptarët janë pothuajse tërësisht jashtë ndikimit rus, ndonsa ashtu siç tha ambasadorja Yuri Kim, ka përpjekje të forta të Kinës dhe Rusisë për të influencuar në Shqipëri. Madje Shtetet e Bashkuara të Amerikës disponojnë informacione të plota që dhe portale dhe media në Shqipëri financohen nga shërbimet ruse dhe nga buxheti të cilën qeveria ruse ka planifikuar për ndikimin e saj në disa vende të Europës. Dhe për këto arsye, përpjekjet e Amerikës për të mos e lejuar Shqipërinë që të rrëshkas në ndikimin rus janë të forta, edhe për një arsye tjetër, sepse në Shqipëri vërtet kemi një popull pro-amerikan, por nuk kemi një klasë politike pro-amerikane.